por jemi ndër vendet shumë të pakta, që t'jem 100% i sakt, që nuk e kemi prekur çmimin e energjisë. Në të gjitha komunikimet që unë kam pasur me kolegët, në vigjilje të këtij samiti, edhe në takimet që kam pasur në konferencën e sigurisë në Mini, çështja themelore ka qenë pikërisht çështja e rritjes së çmimeve të energjisë që në vendet fqinje, që nga Kosova lart dhe në Greqi poshtë apo në Itali, ka ndikuar shumë fort në faturën e shpenzimeve të konsumatorëve familjar, pastaj të biznesit po e po. Ne jemi zotuar që do të bëjmë çmos për të mbajtur në kontroll çmimin e energjisë, sepse sigurisht jemi shumë të vetëdijshëm për efektin që ai ka dhe edhe për goditjen psikologjike që ai sjell në tërësi, sidomos tek konsumatorët familjarë dhe tek biznesi i vogël. Për këtë kemi bërë dhe një ndryshim rrënjësor të gjithë skemës së trajtimit të eksportit dhe importit të energjisë. Dhe deri tani kemi arritur t'ia dalim gjë që ndodhë si rezultat një sforcoje realisht të madhe nga dhe qeverisë. Natyrisht që qeverit vlerësohen për atë që ndodhë, por sytë e më shumë të ekonomistëve apo financiarëve i vlerësojnë normalisht edhe për atë që nuk lënë të ndodhë. Dhe kjo është diçka shumë e rëndësishme për ne dhe në punën tonë përditshme të gjithë kësaj periudhe. Mbajtja në kontroll e çmimit të energjisë për konsumatorët dhe për biznesin. Vjen shumë keq që sot një grup përfaqësues të komunitetit biznesit ka ndalur me kërkesa a thua se sa po kanë zbritur nga hëna edhe nuk kanë informacion për ngjarjet në tokë. Shpresoj që të ketë qenë një inerci në një moment lajthitje, sepse të dalësh sot edhe të kërkosh të tilla shiqra, ndërkohë që një hell i nxehtë ka filluar të rrotullohet në ijet e Europës, është diçka që vetëm këtu më duket kam përshtypjen mund të bëj vaki.